السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. Përkthimi I këtyre ajeteve është si në vijim. Allahu u ka premtuar atyre që besuan dhe bën vepra të mira se do t'i bëjë patjetër kalif në tokë, ashtu siç I ka bërë kalif ata që ishin para tyre. Ai do t'u përforcojë fenë e tyre, të cilën e ka pëlqyer për ta, dhe do t'u shndrojë frikën e tyre në siguri. Ata do të më adhurojnë mua dhe nuk do të më shoqërojnë asgjë në adhurim. Sa për ata që tregohen mos mirënjohës, edhe pas kësaj, pikërisht ata janë të pabindur. Mbajini namazin, jepni zakatin dhe binduni të dërguarit në mënyrë që të mëshiroheni. Këto ajete përmbajnë një premtim. Allah I Madhërisëm bën një premtim që nëse ju do të veproni në këtë mënyrë, do të gëzoni shpërblimin prej meje në formën e kalifatit. Ky bekim për ti do të forcojë besimin dhe pas gjendjes së frikës do t'ju dhurojë paqe e harmoni. Duhet qartësuar që kjo nuk është një profeci, por është një premtim I cili është varur prej disa kushteve. Cilat janë ato kushte? Allah thot që ata duhet të më adhurojnë mua dhe
t'i shmangen plotësisht shirkut, pra për të shoqëruar dikë me Allahun. Pra, fjalët e këtij premtimi qartësojnë që besimtarët nuk mund të përfitojnë siç duhet nga mirësia e Allahut, përderisa ata nuk e përmbushin dispozitën e adhurimit, apo nuk i shmangen shirkut në të gjitha format e tij. Me të thënë këtë, del që edhe nëse ekziston institucioni i kalifatit, njerëzit e tillë për shkak të mos përmbushjes së kushteve do të privohen nga bekimet që shoqërohen me kalifatin. Kurani famlart, si dhe fjalët profetike, na tregojnë për vendosjen e kalifatit në rrugën profetike në kohë të mëvonshme. Ky kalifat do të zgjatet pa ndërprerje, siç na ka shpjeguar Mesihu premtues salam me anë të shkrimeve të tij. Megjithatë, Allah i Madhërisëm në këto ajete ka bërë të qartë që për të merituar premtimin e kalifatit, besimtarve nuk do të mjaftoj vetëm titulli musliman, pra të qenit musliman, apo dëshmia gojore e besimit, por o duhet të ndryshojnë rrënjësisht gjendjen e tyre. Kjo është arsyeja që Allahu i nxit muslimanët për të adhuruar vetëm atë, për t'u shmangur shirkut, për të mbajtur namazet, për të paguar zekatin dhe për të ndjekur gjurmat e profetit, me qëllim që t'u zbres mëshira e Allahut. Në lidhje me bindje ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, duhet të kujtojmë atë porosi në të cilën profeti sallallahu alaihi wasallam kishte thënë që ai që ju bind emirit tim të caktuar prej meje, më është bindur mua, ndërsa ai që e kundërshtoi emirin tim të caktuar prej meje është treguar mos bindes ndaj meje. Në sistemin e kalifatit, kalifi është emiri i caktuar për të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prandaj bindja ndaj kalifatit është si bindje ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Sigurisht nga kalifati nuk nënkuptohet sistemi që vendoset me forcë, me mbështetjen e shefave të tyre të kësaj bote. Këtu bëhet fjalë për kalifatin që vendoset nëpërmjet rrugës profetike. Dhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është shprehur qartazi se ai sistem do të vendoset pas ardhjes së Mesihut të premtuar. Kjo ndërmarrje shpirtërore, kjo udhëheqje shpirtërore do të ngrihet pas ti, sepse Mesihu premtues salam është vula e kalifëve. Kjo kalifat nuk do të shpallë luftë e as të bëjë zullum në tokë, por do të ndërgjetësojë njerëzit ndaj kryerjes së namazit, ndaj përhapjes së besimit, ndaj përmbushjes së detyrave ndaj njerëzve të tjerë, ndaj pagimit të zekatit dhe ndaj dhënies së pasurisë për hir të Zotit. Kjo sistem hyjnor ekziston sot vetëm në xhamatin musliman Ahmedia. Një tjetër qëllim i rëndësishëm i bindjes ndaj pejgamberit alayhis salam është bashkimi dhe uniteti, i cili nuk mund të arrihet pa kalifat. Ndonse të gjithë muslimanët falin namaze, zemrat u janë përqarë për shkak të mungesës së bashkimit. Edhe pse ndjekin të njëjtën rrugë, ata janë të ndarë në përgrupe dhe fraksione. Ulemat po përleshin, po zihen me njëri tjetrin për të mbrojtur foltoren dhe për t'i ruajtur interesat e tyre vetjake. Në Pakistan, hoxhallarët kanë hyrë në politik, andaj i mbrojnë edhe interesat politike.
Para pak kohësh në Pakistan, njerëzit kishin dalë në për protesta kundër qeverisë aktuale, por gjatë këtyre protestave, dy grupe ulemash u përplasën me njëri tjetrin. Kryetari i njërit grup kishte mobilizuar ndjekësit e vet me sloganin Labbaik ya Rasulullah. Ndërkohë, në realitet synonte interesat personale për të bërë lider. Ndërsa në grupin tjetër, dikush po tentonte të siguronte më shumë përkrahje në emër të vulës së profetësisë. Të gjitha këto show, të shfaqje, u transmetuan në për ekranin televiziv, megjithatë militantët, ndjekësit, starët e tyre që ndjekin verbërisht këtë lider, nuk arrin të kuptojnë, nuk arrin të kuptojnë të vërtetën. A do të jenë këta lider që do të forsojnë besimin? Apo që do të jenë katalizator për popullin apo për qytetarët musliman? A do të jenë këta udhëheqës të denjë? Sigurisht, kjo nuk mund të bëhet kurrësi. Këta lider të devijuar, të cilët në fjalët profetike janë përshkruar si krijesa më shergji në kupën e qiellit, nuk mund të japin një udhëheqje dinjitoze. Media pakistaneze ka treguar që këta kanë bërë skandale me parat e zekatit dhe kanë abuzuar milionat nga fondi i zekatit. Nuk bëhet fjalë që të shpenzohet qoftë 100 për përhapjen e islamit. Çfarë po bëjnë shtetet që janë themeluar në emër të islamit dhe janë pasuruar me shitjen e naftës? Nuk ka asnjë veprimtari në horizont për përqimin e islamit, për përhapjen e islamit. Nëse dikush po vepron dhe sakrifikon në këtë fushë, është sërish Xhamati Musliman Ahmedia. Ecësuria e kësaj veprimtarie gjithashtu kërkon sistemin e kalifatit. Disa ulema apo intelektual pranojnë nevojën e kalifatit, por kur u thuhet që të pranojnë këtë sistem që është themeluar prej Allahut, që ekziston tashmë, ata fillojnë të shmangen, përkundrazi madje dalin në kundërshtim të hapur. Ngjarja e fundit e këtij kundërshtimi ka ndodhur vetëm para 2 ditësh kundër xhamisë dhe ndërtesës së banueshme të xhamatit ton në Sialkot të Pakistanit. Policia dhe administrata shtetërore në bashkëpunim, madje duhet thënë që në udhëheqjen e këtyre, pra në udhëheqjen e policisë dhe të administratës shtetërore, hoxhallarët bashkë me disa qind nxënës ju vërsulën objekteve të xhamatit, pra ju vërsulën xhamisë së xhamatit. Policia kishte bllokuar këtë banesë para disa ditësh dhe nuk qëndronte asnjë arsye ligjore për ta rrezuar atë. Në momentin e sulmit nuk qëndronte asnjëri në atë banesë dhe policia në një veprim të mirë planifikuar dëmtuan ndërtesën. Kjo xhami dhe kjo banesë nuk ishin bërë tani, por qëndronin atje për më shumë se 100 vjet. Shumë kohë para se të krijohej shteti i Pakistanit. Prandaj, akuzat që janë ngritur kundër xhamatit ton që gjoja i kemi shtuar minare dhe kupol asaj ndërtese janë të paqena dhe të pavërteta. Këto minare dhe kjo kupol ka ekzistuar për më shumë se 100 vjet. Dhe xhamati thjesht po riparonte dhe po restauronte këto ndërtesa. Një hafiz i cili i përket një partie politike është shfaqur duke paralajmëruar për aksione të tilla
për të bërë aksionet të tilla kundër xhamive të xhamatit. Ndonse mbajnë titullin e hafizit, por janë të zbrazur nga mësimet e Kuranit famlar. Ata kanë rënë në këtë drejtë sepse kanë mohuar Mesionin e Premtuar sallallahu alajhi wasallam, i cili është vula e kalifëve dhe gjykatës e drejtë për këtë kohë. Armiqësia e tyre ndaj tij, ndaj Mesionit e Premtuar sallallahu alajhi wasallam, i ka boshatisur nga dija e Kuranit. Pra, janë boshatisur nga dija e Kuranit sepse kanë kundërshtuar dhe nuk kanë pranuar Mesionin e Premtuar sallallahu alajhi wasallam. Edhe pse kanë mësuar përmendesh fjalët e Kuranit, mendjet u janë kyçur dhe nuk arrin dot në kuptimin e tij. Ata janë dënuar, janë ndëshkuar prej Zotit në këtë mënyrë, që nuk mund të zbërthejnë kuptimin e Kuranit. Ndërkohë, për sa përket ngatresave dhe çrregullimeve, ata janë jashtëzakonisht të mprehtë dhe të aftë. Mendja e tyre e sëmur shpik gjithnjë lloj metodash për të përshtjelluar gjërat. Ne kur nuk mund t'i përballojmë ata në këtë fushë. Duke folur kundër njëri tjetrit nga mimberi dhe duke kurdisur plane ngatresash dhe trazirash, në xhamit e tyre ata e kanë njollosur shenjtërinë e xhamive. Ndërsa xhamit tona, të cilat janë ndërtuar për të vetmin qëllim, adhurimin e Allahut, janë mbyllur me dhunë dhe janë qëndruar me anë të sulmeve të tyre. Këto janë pasojat e vënies së interesave vetjake mbi fen. Ata, përderisa nuk i nënshtrohen udhëheqjes së kalifatit, e cila është në përputhje me profecinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, do të vijojnë të krijojnë akte të tilla. Dhe nuk mund të presim asgjë të hajrit prej tyre. Ka shumë pak njerëz të ndershëm që guxojnë të shprehin keqardhje dhe dënojnë këto veprime. Një politikane, një zonjë e tillë ka guxuar të dënojë këtë akt të dhunshëm në parlament ditën e dieshme. Por ju do të shikoni se si këta hoxhallar, fanatik apo politikan sahan lëpirës do të shfryjnë mëllefin e tyre kundër saj. Deri tani kemi parë vetëm këtë, se kushdo që guxon të mbrojë të vërtetën, detyrohet të distancohet nga politika apo të kërkojë falje publike. Për sa i përket reagimit ton, sigurisht ata kanë dëmtuar vende historike që kishin lidhje me Mesionin e Premtuar sallallahu alajhi wasallam dhe janë konfiskuar nga shteti. Reagimi ynë është i njëjtë siç ka qenë gjithmonë. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Unë dhimbjen time dhe hidhrimin tim ja paraqes vetëm Allahut. Edhe pse kishim në lidhje emocionale me këtë ndërtesë, por lidhja me Mesionin e Premtuar sallallahu nuk shprehet duke ruajtur ndërtesat, por duke ndjekur mësimet e tij dhe duke u bashkuar sistemit të kalifatit të tij. Ne mund të forcojmë lidhjen me Mesionin e Premtuar sallallahu duke synuar ato objektiva që janë të domosdoshme për të fituar dhe për të merituar bekimin e kalifatit. Këtë mund të arrijmë duke përmirësuar standardin e adhurimeve, duke u bindur porosive të Allahut dhe duke ngritur nivelin e bindjes son. Ne gjithmonë duhet të orvatemi për të arritur këtë nivel.
Njëherë dikush e ka pyetur Mesihun e premtuar selam për qëllimin e ardhes së kalifit. Përgjigjja që ai dha duhet të jetë gjithmonë në qendër të vëmendjes sonë. Ai ju përgjigj reform. Pastaj ai shtjelloi këtë duke thënë që raca njerëzore ka zanafill në kohën e Ademit a.s. Pas një farë periudhe kur njeriu ju dobësua shkalla e veprave dhe ai ju shmang qëllimit të jetës dhe duke harruar qëllimin e librit të Zotit, ai u largua nga rruga e udhëzimit. Atëherë Allah i Madhërisëm përmes mëshirës së Tij të pakufishme udhëzoi botën me anë të një të dërguari dhe shpëtoi njeriu nga gremina e humbjes. U shfaq sërish madhështia e Allahut dhe drita e njohurisë së Tij. U shkëlqej gjithkund. Besimi u shndrua në një fener të ndritur. Kjo është praktika e hershme e Allahut, të cilën e kemi dëshmuar që nga Ademi alayhis salam gjerë në të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Sa herë që bota harron mësimet e profetit të mëparshëm dhe humbet rrugën e drejtë, pasurinë e besimit dhe dritën e njohurisë, dhe bota kaplohet nga errësira e rrezikshme e devijimit, liksisë dhe imoralitetit, shfaqen atributet e Allahut. Ai përmes një njeriu të madh vendos sërish emrin e Tij dhe vendos dhe rithemelon tohidin dhe moralet të larta në botë. Përmes Tij manifestohen mijëra shenja të qarta të ekzistencës së Tij. Dhe për një herë ripërtrihen njohuria, takwaja dhe dëlirësia e humbur në tokë. Sot, besimi dhe takwaja u mungojnë si muslimanëve ashtu edhe jo muslimanëve. Prandaj, në përputhje me profecinë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, Allah i Madhërisëm ka dërguar vullën e kalifëve në këtë periudhë, përmes të cilit është hedhur themel për një revolucion madhor. Xhamati jon është themeluar sipas kësaj praktike të vjetër. Pra, qëllimi i themelimit të xhamatit musliman Ahmedia është shfaqja e shenjave të qarta për ekzistencën e Zotit, rivendosja e tohidit në tokë dhe ripërtritja e virtuteve të larta. Nëse ne i hedhim një vështrim gjendjes së muslimanëve, shumica prej tyre janë dobësuar në besim. Një pjesë po adhuron varret dhe bën lloj bidatesh. Mëkatet dhe likësit janë përhapur gjerësisht. Ata shkruajnë komente në gazetë për të reflektuar mbi gjendjen e tyre. Megjithatë, me kokëforsi nuk duan të pranojnë shpëtimtarin e tyre, i cili ka ardhur në kohën e duhur dhe në përputhje me fjalët profetike, për të shpëtuar ata nga gremina e poshtrimit. Ne duhet të kushtojmë vëmendje fjalisë së fundit të Mesihut të premtuar selam, që ky xhamat është themeluar sipas praktikës së vjetër. Sa herë që bota mbulohet nga likësia, përshtjellimi dhe mëkatet, dhe shtërohen moralet dhe njëshmëria e Zotit zvendësohet nga idhujtaria, atëherë Allah i Madhërisëm dërgon dikë nga robërit e Tij të dashur për të ripërtrirë besimin. Prandaj, nëse ne nuk i sjellim këtë ndryshime në gjendjen tonë, pasi që kemi pranuar Mesihun e premtuar selam, atëherë me të vërtetë kjo është për të shqetësuar. Ne vazhdimisht duhet të analizojmë veten tonë se apo u përgjigjemi atyre kushteve që janë të domosdoshme për të fituar bekimet e kalifatit.
Ne duhet të shqyrtojmë shkallën e ibadetive tona. Si janë namazet tona? A është e pastër çdo fjalë dhe vepër jona nga ndjurësia e shirkut? Si është shkalla e sakrificave tona financiare? Si është shkalla e bindjes son? A me të vërtet ne gjendemi në atë shkallë që është caktuar prej Allahut dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam? Apo mundohemi mjaftueshëm për të arritur modelin që ka caktuar Mesihut premtuar selam për ndjekësit e tij? Lidhur me rëndësinë e adhurimit dhe namazit, gjejmë një thënie të profetit sallallahu alaihi wasallam. Transmetohet nga Abu Huraira radhiyallahu anhu se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që çështjen e parë për të cilën do të kërkohet llogari njerëzve në ditën e Kiametit është namazi. Nëse kjo llogari del e saktë, ai do të shpëtojë. Por nëse del i mangët në këtë llogari, ai është i humbur dhe ka për të dështuar. Nëse del mangësi në namazet e detyrueshme, Allahu do të urdhërojë që robi im ka edhe nafile. Plotsojini farzet e tij me namazet nafile. Po kështu do t'i shqyrtohen edhe veprat e tjera. Këto ditë, njerëzit në përgjithësi i kushtojnë rëndësi të veçantë faljes së namazeve në xhami. Por dispozita e namazit nuk është kufizuar vetëm me muajin e Ramazanit. Allahu nuk do të kërkojë llogari për namazet tona gjatë Ramazanit, por për namazet e tërë jetës sonë. Kjo është mirësia e madhe e Allahut ndaj robërve të tij, që mangësia në namazet të detyrueshme për shkak të dobësive njerëzore do të plotësohet nga namazet vullnetare. Hazret Jabiri radhiyallahu anhu ka transmetuar që e kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë që lënia e namazit i afron njeriu shirkut dhe mosbesimit. Shirku është vepra më e urryer tek Allahu. Ai fal çdo gabim. Ai ia fal çdo gabim njeriut përveç shirkut. Ne si mund të gazojmë bekimin e kalifatit duke bërë një shkelje kaq të rëndë siç është shirku? Si duhet të jetë namazi? Cila është esenca dhe thelbi i namazit? Mesih premtuar selam u përgjigjet këtyre pyetjeve duke thënë: disa njerëz shkojnë në xhami, falin namaze dhe i përmbushin edhe obligimet e tjera të Islamit, por u mungon mbështetja dhe ndihma e Zotit. E as nuk shfaqet ndonjë ndryshim në të veçantë në sjelljen dhe zakonet e tyre. Ata që falen rregullisht, sjellja dhe morali i tyre duhet të jenë në një shkallë shumë të lartë. Por nëse nuk ndodh kjo, atëherë ibadetet dhe zakonet e tyre nuk kanë asgjë në thelb dhe ata i bëjnë vetëm si traditë. Indjekja dhe porosive hyjnore është si një bërtham që ndikon në shpirtin dhe qenien e njeriut. Ashtu siç një far zhvillohet dhe shndrohet në një bim që lullzohet shpejt, po ashtu namazet duhet të ndikojnë drejt për drejt në shpirtin, trupin dhe moralet e dukshme. Njeriu lavron tokën dhe me shumë mundim mbjell far në tokë.
Nëse farat nuk riprodhohen brenda 1 apo 2 muajve, ai kupton se ato ishin të sëmura. I tillë është shembulli i adhurimit. Nëse njeriu beson që Zoti është një dhe i vetëm, ai fal namaze dhe agjeron dhe në përgjithësi zbaton të gjitha porositë hyjnore. Megjithatë, nuk e shoqëron mbështetja edhe ndihma hyjnore, atëherë duhet pranuar që fara është e prishur. Ne duhet të mbajmë parasysh këtë parim dhe përmes përmirësimit në adhurim dhe gjendjen morale duhet të njohim afërsinë e Zotit. Nëse ato janë në përmirësim e sipër, atëherë natyrisht namazet tona po na sjellin dobi. Ndryshe po i afrohemi as pranë Zotit e as nga namazet nuk po përfitojmë asgjë. Mesih premtues selam shtjellon kuptimin e namazit duke thënë: çfarë është namazi? Ajo është lutje që bëhet me mallëngjim duke madhruar, lavdëruar dhe shenjtëruar Zotin dhe me kërkim faljesh dhe dërgimin e salavateve. Prandaj, duke falur namazin, në lutjet tuaja mos ju përmbani vetëm fjalëve arabe, si njerëz të paditur, me që arabishtja nuk është gjuha juaj amtare, prandaj ata që nuk e dinë këtë gjuhë nuk duhet të qëndrojnë besnik vetëm arabishtes, sepse kjo nuk janë ngjall lutësit atë gjendje emocionale që i duhet. A i thot, sepse namazit dhe istikfari i tyre janë vetëm zakone që nuk kanë asgjë thelbësore, por kur ju falni namazin përveç Kuranit, i cili është fjala e Zotit dhe përpos lutjeve tuaja, përpos lutjeve profetike, në të gjitha lutjet tuaja, përdorni fjalë mallëngjuese në gjuhën tuaj amtare, me qëllim që ndjenjat nga shëruese dhe mallëngjuese të ndikojnë në zemër, në gjendjen tuaj emocionale. Namazi është diçka që e bën qiellin të përkullet tek njeriu. Ai që bën namazin në mënyrën e duhur, ndjen sikur ka vdekur dhe shpirti i tij është shkrirë në pragun e Zotit. Ajo shtëpi ku bëhet namazi në këtë mënyrë nuk do të shkatërrohet kurrë. Sipas një hadithi, nëse do të kishte ekzistuar namazi në kohën e Nuhut alayhis salam, ai popull nuk do të ishte dënuar në këtë mënyrë. Dispozita e haxhit është e kushtëzuar. Agjërimi është i kushtëzuar sepse i sëmuri dhe udhëtari përjashtohen nga kjo obligim. Udhëtari mund të plotësojë ditë të mbetura të Ramazanit më vonë, por nganjëherë i sëmuri nuk agjeron dot gjatë gjithë vitit. Zekati është gjithashtu i kushtëzuar, sepse vetëm ai mund të paguajë zekat, i cili ka pasuri të mjaftueshme. Të gjitha këto ibadete duhen përmbushur një herë në vit, ndërsa namazi obligohet 5 herë në ditë. Prandaj, derisa namazi nuk falet plotësisht, nuk mund të fitohen as bekimet që janë lidhur me të, dhe as antarësimi nuk do të sjellë asnjë dobi. Allah i madhërisëm gjithashtu në ka porositur që të ruhemi nga shirku. Sipas një hadithi, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam
druhe që umeti I tij do të bjerë në sprovë përmes shirkut. Hazret Ibada bin Nasi radhiyallahu anhu ka transmetuar që Shahad bin Aus radhiyallahu anhu po qante me dënes. Kur u pyet ai se pse po qante, Hazret Shadadi radhiyallahu anhu u përgjigj: "Më kujtua diçka që kisha dëgjuar prej të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo më emocionoi. Unë kisha dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë që unë friksohem lidhur me shirkun dhe dëshirat e fshehura në umetin tim." Hazret Shaddadi radhiyallahu anhu e pyeti profetin sallallahu alaihi wasallam: "O I dërguari I Allahut, a do të bëj umeti juaj shirk pas jush?" Ai u përgjigj: "Po, ama ata nuk do të adhurojnë diellin, hënën, idhuet apo gur, por do të sillen me syfatësi në veprat e tyre. Do të veprojnë me dredhi, shtirësi, dyfatësi dhe do të binden dëshirave të tyre të fshehta. Nëse dikush për e tyre do të agojë si agjërues gjatë ditës, I del përpara një dëshirë dhe ai do të prishë agjërimin dhe do t'i nënshtrohet dëshirës." Javën e kaluar ju kisha treguar për një shkrim në gazetat britanike në të cilin intervistuesit rrëfenin se hanë mysifyr bashkë me prindërit e tyre, ndërsa më vonë hanin edhe drekë në pazar. Dhe në darkë uleshin prap me familjarët, sikur kanë agjëruar gjithë ditën dhe tani mezi po presin momentin e qeljes agjërimit. Kjo është për t'u ardhur keq. Nëse edhe ne ja nënshtrojmë vetveten tonë një analizë të thellë, do t'i gjejmë lloje formash të shirkut të fshehur që gjëllin në qenjen tonë. Nga njëherë ne I lëm namazet tona duke ndjekur dëshirat, humbasim agjërimet për hir të disa arsye materiale. Para disa ditësh jem takuar me një djalë të ri, me një djalosh, I cili ka një pizzeri. Më tha që nuk agjëronte dot apo duhet të linte disa agjërime, disa ditë pa agjëruar, sepse I duhet të shijojë pizzat. Mund të them vetëm inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nëse dikush të bëjë një veprim të tillë duke qenë hamedian, nuk mund të shprehim asgjë përveç të themi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nuk mund të them se çfarë kishte ndjer ai pas kësaj bisede, pas takimit tim. Por mua më vjen shumë keq kur dëgjoj fjalë të tilla nga disa persona. Nëse njeriu synon mirësinë e Allahut, por nuk u bindet urdhrave të tij, atëherë qëllimi I tij nuk është I sinqertë. Hazret Masihu premtuar selam ka thënë: Zoti në Kur'an famlart ka thënë: "Wa yaghfiru ma duna dhalik." Çdo mëkat mund të falet, përveç shirkut, të cilin kur nuk e duron Zoti. Mos ju afroni shirkut dhe konsiderojeni atë pemën e ndaluar. Tohidi nuk është vetëm një dëshmi nga goja, la ilaha illallah, se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut. Ndërkohë qëndrohen mira idhuje në zemër, madje njeriu I çmon punën, dredhin, mashtrimin apo planin njësoj si Zot. Pra, njeriu I cili çmon punën, dredhin, mashtrimin dhe planin njësoj si Zot, apo I beson njeriu tjetër,
ashtu siç duhet besuar Zoti, apo e madhuron vetveten ashtu siç duhet madhruar Zoti, atëherë në të vërtetë në të gjitha këto raste ai është i udhëtar në sy të Zotit. Pra, kjo është komentimi i hadithit të mëparshëm. Idhulli nuk është vetëm ai që bëhet me flori, argjend, bronz apo me gur dhe nderohet si hyni, por çdo gjë, fjalë apo vepër e cila nderohet njësoj siç duhet nderuar Zoti, quhet idhull në sy të Zotit. Prandaj, duhet të shqyrtojmë veten tonë me imtësi. Një ndër tiparet e besimtarëve të cilëve u është premtuar bekimi i kalifatit është që ata paguajnë zekatin dhe shpenzojnë pasurinë e tyre në rrugën e Zotit. Në një hadith që transmetohet nga Ibn Masudi radhiyallahu anhu, thuhet që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që lejohet lakmia dhe marazi përveç ndaj ka thënë që nuk lejohet lakmia dhe marazi përveç ndaj dy njerëzve. Ndaj atij që ka pasuri dhe që ai e jep atë në rrugt të Allahut, dhe ndaj atij që ka urtësi dhe dituri, dhe me atë ai gjykon midis njerëzve dhe u mëson të tjerëve. Hazrat Hasani radhiyallahu anhu rafen se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: ruani pasurinë tuaj me anë të zakatit dhe shëroni të sëmurit tuaj përmes sadakas. Profeti alayhis salam na ka tërhequr vëmendje ndaj zakatit, sadakas dhe çdo sakrificë tjetër me anë të pasurisë. Prandaj ata të cilëve u detyrohet zakati, duhet të paguajnë atë. Sigurisht, jo çdo person, jo çdo musliman është i detyruar të paguajë zakatin. Prandaj sipas porosive të Mesihut e premtuar selam, ata duhet të japin sadaka, duhet të bëjnë sadaka dhe të kujdesen për nevojtarët dhe të varfërit. Kjo dispozit jo vetëm që shërben për mirëqenien e shtresave të ulta të shoqërisë, por tregon rëndësinë e bashkimit dhe unitetit, sepse zakati dhe parat e tjera të sadakas mund të shpenzohen denjësisht vetëm brenda një sistemi të kalifatit. Ne kemi edhe sistemin e xhamatit, i cili disponon të dhënat e njerëzve në nevojë. Xhamatet që ende nuk kanë bërë një gjë të tillë duhet të grumbullojnë apo të përditësojnë këto të dhëna. Me që kalifi i kohës ka qasje dhe njohuri të vendeve të ndryshme në mënyrë drejt për drejt dhe ka burime të ndryshme të dhënash apo informacioni, prandaj ai udhëzon sistemin e xhamatit që ku duhen shpenzuar ato para. Kjo është arsyeja që xhamati musliman Ahmedia ka arritur të kanalizojë burimet e tij për të ardhur në ndihmë njerëzve në nevojë në Afrikë apo në vende të tjera të botës. Për shembull, xhamati ka ofruar shërbimet shëndetësore, arsimore dhe sociale në këto vende. Unë kam parë mjaft ahmedian që ndihmojnë vëllezërit të tyre të varfër me një dhimbje dhe mshuri të skajshme, dhe kështu realizohet dhe formohet një bashkim dhe unitet. Mesiu premtuar selam na ka tërhequr vëmendjen ndaj namazit dhe zakatit. Ai ka përshkruar lidhjen midis këtyre dy obligimeve me këto fjalë. Ai thotë: kur njerëzit falin namazet me një dhimbje dhe mallëngjim, ata si rrjedhojë natyrshme fillojnë të shmangen gjërave të padobishme. Ata gjejnë shpëtim në këtë botë të ndyrë. Dashuria ndaj dunjas u ftohet dhe u ngjallet dashuria ndaj Zotit të madhërisëm dhe rrjedhimisht hum li zakati fa'ilun. Ata fillojnë të paguajnë zakatin, ndërsa ajo në vetvete është rezultati i anil lagwi muridhun, domethënë nga shmangja e gjërave të padobishme.
duke mos harxuar parat në çështje të mos harxuar parat në çështje të padobishme dhe duke u ftohur në raport me dunjan, u ngjallet dëshira për të shpenzuar në rrugën e Zotit. Edhe nëse të kenë thesaret aq të mëdha sikur Karuni, ata nuk do të shqetësohen as pak për harxhimin e pasurisë dhe nuk do të ngurrohen për të harxhuar ato në rrugën e Zotit. Ai shkruan më tej, ka mira njerëz që nuk paguajnë zakatin dhe mbajnë një qëndrim mos kokçarës, ndërsa shohin se njerëzit e varfër dhe të kamur po vuajnë dhe vdesin në mjerim. Zoti i Madhërisëm ka obliguar pagimin e zakatit mbi çdo send, qoftë edhe stolit. Ndonë se diamantet janë përjashtuar nga këto rregullat, nga pagimi i zakatit. Njerëzit e pasur dhe të kamur janë të obliguar nga sheriati që të bëjnë pasurimin e gjendjes së tyre financiare, që të asaj pasurie që nuk ka qarkulluar brenda gjatë gjithë vitit dhe të paguajnë zakat sipas normave të tyre. Pra, pagimi i zakatit i shpëton ata nga veprime të kota dhe udhëron kënaqësinë e adhurimeve. Pra, këto janë të gërshetuara me njëri tjetrin si shkak pasoje. Namazin e nxit për të shmangur veprimeve të padobishme dhe shmangja e kotësisë në prin drejt përmbushjes së obligimeve të Allahut, që të harxojmë pasurinë tonë në rrugën e Tij. Kështu, Mesih premtuar selam ka nxjerrë përfundimin që shpenzimi në rrugën e Allahut e shpëton njeriu nga gjërat e padobishme. Allah i Madhërisëm na ka tërhequr vëmendjen për të përmirësuar shkallën e besnikërisë dhe bindjes sonë. Hazret Ibada radhiyallahu anhu ka transmetuar se kemi pranuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam me kushtin që do të dëgjojmë dhe do të bindemi. Edhe nëse na pëlqen apo jo. Do të qëndrojmë besnik të vërtetës dhe gjithmonë do të themi të vërtetën. Dhe nuk do të konfliktohemi me dikë që ka të drejtë. Dhe ne nuk do të friksohemi nga qortimi i çdo qortuesi, derisa na qorton në çështjen e Allahut. Kjo porosi nuk është vetëm në lidhje me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, por vlen edhe për sistemin e kalifatit. Në një hadith të transmetuar nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, gjejmë që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që duhet të bindesh prisit dhe duhet të bindesh urdhrave të Tij. Në të gjitha rrethanat, në shtrëngim apo në mbarësi, në mjerim apo në lumturi, në shkelje e të drejtash apo në sjellje diskriminuese. Mesih premtuar selam ka cituar këtë hadith duke shpjeguar rëndësinë e nënshtrimit. Ai shkruan: bindjuni Allahut, të dërguarit të Tij dhe sunduesit. Bindja është diçka e tillë që nëse bëhet me sinqeritet, e ndrit zemrën dhe shpirtit, i jep një kënaqësi dhe shkëlqim. Nuk ka nevojë për përpjekjet, aq sa ka nevojë për bindjen. Megjithatë, bindja duhet të jetë e sinqertë dhe kjo është diçka e vështirë për të arritur. Në bindje, njeriu duhet të fillojë në bindje, njeriu duhet të flijojë të gjitha dëshirat vetjake. Dhe derisa nuk bën këtë, ajo nuk quhet bindje. Dëshirat vetjake janë të tilla që edhe në zemrën e besimtarëve shndrohen në idhull. Sahabat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, Allahu qoftë i kënaqur për tyre,
gëzonin mirësi të veçantë dhe ishin të përkushtuar në bindjen e ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Me të vërtetë, një popull nuk mund të quhet i tillë derisa ai nuk është frymëzuar me bashkimin dhe unitetin, dhe derisa ai nuk i përmbahet parimit të besnikërisë. Por nëse i shfaqen mosmarrveshjet dhe përçarje, të kuptoni që këto janë shenjat e rënjes dhe degradimit, ndër shkaqet që i quan muslimanët në shfuqizimin dhe rënjen e tyre janë mosmarrveshje dhe përçarje të ndërsjellta. Nëse ata heqin dorë nga mosmarrveshjet e tyre dhe t'i binden vetëm atij për të cilin i ka urdhëruar Allahu i Madhërisëm, pra për të bashkuar prapa atij, ata do të arrijnë sukses në çdo çështje. Dora e mëshirshme e Allahut qëndron sipër xhamatit, sepse atij i pëlqen tauhidi. Ky bashkim nuk mund të arrihet derisa ata nuk veprojnë me besnikëri. Në kohën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ka pasur sahabë të mëdhenj që shquheshin për mendjempretësinë e tyre, për zgjuarsinë e tyre. Zoti kishte përgatitur ata në atë mënyrë që ata kuptonin edhe parimet e politikës. Po kur Abu Bekri radhiyallahu anhu, Hazrat Umeri radhiyallahu anhu dhe sahabët e tjerë që shërbuen si kalif, kur ata plotësuan detyrën e udhëheqjes së pushtetit në mënyrë kaq të shkëlqyer që nxjerrën në pa aftësitë e tyre si drejtues dhe organizator. Megjithatë, kur qëndronin në praninë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ata i konsideruan mendimet dhe gjykimet e tyre si të papërfillshme dhe ju bindën fjalëve të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ata ishin përparuar aq shumë në besnikërinë e tyre ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, saqë kërkonin bereqet në ujin që i mbeti nga abdesi dhe konsideronin të bekuar edhe pështymën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Nëse nuk do të ishin ushqyer ata me frymën e bindjes dhe secili i mbronte mendimin e vet, me siguri do të shfaqe përçarje midis tyre dhe ata kurrë nuk do të arrijnë këto grada të larta. Mua më mjafton vetëm një argument për të sheshuar mospajtimin midis sunnive dhe shitëve, që sahabat e nderuar nuk kishin asnjë grindje dhe mosmarrveshje, përçarje apo hasmëri ndaj njëri tjetrit. Arritjet dhe sukseset e tyre dëshmojnë që ata ishin si një grup, se ata ishin si një trup dhe nuk kishin asnjë konflikt më të vogël. Kundërshtarët e paditur kanë akuzuar që Islami është përhapur me anë të dhunës. Unë them që kjo nuk është e vërtetë. Bindja dhe besnikëria qarkullonin në arteriet e zemrës. Fal këtij bashkimi dhe nënshtrimi, ata i nënshtruan zemrat e të tjerëve. Unë besoj fuqimisht që ata ngritën shpatën vetëm në vetëmbrojtje. Ndryshe botën do të kishin fituar vetëm me gjuhë. Sohën gazdil bërun ajet në shinët la gjurëm bërdil. Pra fjalët që burojnë nga zemra e ndikojnë në zemër. Ata kishin pranuar një vërtetësi dhe realitet me qeltërsinë e zemrës dhe nuk sëleshin me shtirësi dhe dukje. Sinqeriteti i tyre u bë mjet për të gjitha sukseset e tyre. Është e vërtetë që njeriu i sinqert vepron. Është e vërtetë që njeriu
i sinqert përdor shpatën e sinqeritetit. Fytyra e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam shkëlqente me nurin e besimit ndaj Zotit dhe hieshia dhe madhështia rrezatoheshin prej saj. Kishte një tërheqje dhe forcë që vetvetiu i shtunte zemrat pas vetes. Qëndrueshmëria e xhamatit të profetit sallallahu alaihi wasallam ishte e jashtëzakonshme, ndërsa shembulli i tyre në besnikëri ndaj tij ishte i tillë që çdo kush që binte në kontakt me të tërhiqej pas tyre. Gjendja e sahabëve dhe bashkimi i tyre nevojiten edhe tani, sepse Allahu i Madhërisëm ka bashkuar xhamatin që po përgatitej nga Mesihu premtuar selam me xhamatin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ky xhamat do të përparohej me anë të njerëzve të tillë që u përgjigjen plotësisht mësimeve të xhamatit dhe tregojnë shembullin e lartë të bindjes. Prandaj ju që vetën e quani ndër xhamatin e Mesihut të premtuar selam dhe shpresoni për të bashkuar me sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam, duhet të ngjallni shembullin e tyre. Bindja juaj duhet të ngjajë bindjes së tyre. Dashuria juaj duhet të ngjajë dashurisë së tyre, dhe vëllazëria juaj duhet të ngjajë vëllazërisë së tyre. Pra, përvetësoni pamjen e sahabëve në çdo aspekt. Nëse dëshironi që xhamati të përparojë pa ndërprerje dhe bekimi i kalifatit të qëndrojë përherë me ju, atëherë përmbahuni me qëndrueshmëri shembujt e tyre. Këto janë kritere dhe kushte që duhen arritur për të merituar bekimin e Allahut. Ne duhet të lartësojmë shkallën e adhurimit ton. Duhet të ruajmë namazet tona. Duhet të pastrojmë çdo fjalë dhe vepër nga shirku. Duhet të shpenzojmë pasuritë tona në udhën e Allahut. Duhet të qëndrojmë besnik kalifatit dhe duhet të lartësojmë shkallën e bindjes son. Vetëm në këtë mënyrë ne mund të meritojmë bekimin e kalifatit dhe mund të fitojmë mirësitë të tjera që janë lidhur me të. Vetëm kështu mund të mbajmë veten dhe pasardhësit tan të lidhur me këtë udhëheqje shpirtërore e cila do të ekzistojë deri në kiamet. Mesihu premtuar selam, duke dhënë si hariqin për këtë kalifat të përhershëm, ka shkruar. Ai thotë: "Është e domosdoshme për ju ta shihni edhe fuqinë e dytë të madhështisë së tij. Ardha e saj është më e mirë për ju, sepse ajo do të jetë e përhershme dhe nuk do të përfundojë deri në ditën e gjykimit. Por ajo fuqi e dytë nuk mund të ndodhë para se unë të largohem. Pasi unë të kem shkuar, atëherë Allahu do t'ju dërgojë juve fuqinë e dytë të madhështisë së tij, që do të mbetet gjithmonë me ju. Kështu është premtuar nga Allahu edhe në Brahin e Ahmedia, dhe ky premtim nuk është për mua, por është për ju, siç thot Allahu: unë do ta bëj këtë xhamat që janë pasuesit e tu, mbizotrues mbi të gjithë të tjerët deri në ditën e gjykimit. Pra, është e pashmangshme dita kur ju do të shihni largimin tim, në mënyrë që pas asaj t'ju vi dita e premtimit të përhershëm. Zoti junë është ai që mban premtimet e tij dhe është shumë besnik dhe shumë i vërtet. Ai do t'ju tregojë të gjitha ato që ju ka premtuar, edhe pse këto janë ditët e fundit të botës dhe shumë fatkeqësi pritet të ndodhin. Megjithatë, është e domosdoshme që kjo botë të vazhdojë të ekzistojë, derisa të përmbushen të gjitha ato gjëra të cilat Allahu ju ka premtuar. Unë erdha nga Allahu si një manifestim i fuqisë së tij dhe jam mishërim i fuqisë së Allahut. Pas meje do të vinë persona të tjerë që do të jenë manifestim i dytë i fuqisë së tij. Allahu na ka dhuruar këtë mirësi dhe për 110 vjet po dëshmojmë mëshirën e Allahut ndaj nesh dhe përmbushjen e premtimit të tij me Mesihun e premtuar selam. Allahu e mundsof secilin që ka pranuar Mesihun e premtuar selam të ndjek porositë të Allahut, të ndjek porositë e tij dhe të përfitojë nga bekimet e kalifatit.
Javës së kaluar ju kisha bërë thirrje për të lutur për pakistanezët. Tani sërish ju bëj thirrje e veçanërisht pakistanezëve që të luten për veten. Duhet të shtoni namazet, nafilet dhe dhikrin tuaj. Allahu na mundsoft. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر